Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Në 7 mars në të gjitha trojet shifolse sot festohet dita e mësuesit. Presidenti i Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj mirëpriti në këtë ditë mësues në pension me kontribute të jashtëzakonshme në arsimin shqiptar. Presidenti Begaj i shprehu atyre vlerësimin dhe falënderimin në emër të shoqërisë shqiptare për rolin që ata kanë luajtur në edukimin e brezave me dashuri për gjuhën, arsimin dhe adheun. Le të vazhdojmë të ndërtojmë mbi themelet që keni vendosur duke ruajtur vlerat tradicionale që na kanë orientuar deri këtu, por duke përqafuar edhe metoda dhe teknologjitë e reja që na çojnë përpara, apelon mes të tjerash presidenti i Republikës së Shqipërisë. Urimeve ju bashkua dhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Mirëmëngjesit e dukuruar gëzuar 7 marsin me himnin e mësuesit kënduar nga nxënësit e shkollave të Tiranës dhe kori i liceut artistik, me mirënjohjen më të thellë dhe respekt për mësuesit e çdo krajine të Shqipërisë, të trojeve ku flitet shqip dhe diaspor, ju uroj një ditë mbar, shkruan Edi Rama. Ndërsa kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla shkruan se talenti, përkushtimi dhe sakrifica e tyre janë investime më i mirë për të ardhmen. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliej zgjodhi të shkruajë një letër për të uruar dhe shprehur mirënjohje ndaj mësuesve të qytetit me rastin e 7 marsit. Nga opozita reagoi dhe kryetari i Partisë së Lirisë. Ilir Meta kujton se arsimtarët nuk meritojnë vetëm lule dhe fjalë të bukura, por sa më parë një trajtim dinjitos me paga dhe pensione të larta. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani me rastin e 7 marsit thekson nevojën për sa më shumë investime në arsim, pasi në këtë mënyrë nderojmë përkushtimin e palodhur të mësuesve tan. Mësuesit janë garancia për cilësinë dhe formimin e brezave të ardhshëm, shkruan mes të tjerash Vjosa Osmani. Në urimin për 7 marsin, ministri i Arsimit e Kosovës Arbrien Agavsi nënvizoi se prioritet si ministri është rritja e cilësisë në arsim duke rregulluar infrastrukturën ligjore dhe fizike. Andaj jemi duke punuar në shumë drejtime për të avancuar pozitën e mësimdhënësit dhe për të ofruar kushte dhe politika mësimore që garantojnë mësimdhënie dhe mësimdhënie cilësore, shkruan Arbrien Agavsi. Ndërsa kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Aradina shfrytëzoi këtë moment për të parashtruar 3 kërkesa për një zgjidhje emergjente për mësuesin e Kosovës. Vlera e koeficientit të pagave të rritet në SPAK-u 130 euro, të mbetet pika 6 e neni 8 të ligjit për skemat pensionale, si dhe të mos ndryshohet përmbajtja e kontratës individuale të punës dhe as ligjet ekzistuese pa pjesëmarrjen e përfaqësuesve të sindikatës dhe palëve të tjera, deklaron Ramush Aradinaj. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim në Maqedoninë e Veriut, Ali Ahmeti, nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale, kërkoi të kujtojmë për çdo ditë të gjithë ata misionarë të arsimit në gjuhën tonë anëtare që mbajtën të pashuar flakadanin e dijes dhe me këtë ruajtën indin tonë kombëtar nga kthetrat asimilimit. Në kauzën tonë mbarkombëtare, roli pishtarëve të arsimit ka qenë mbetet jetik për përjetësinë e kombit dhe mbjelljen e atë dashurisë tek brezat e rinj, që nuk duhet të harojnë të kalurën e lavdishme dhe me dije duhet të vazhdojnë të prinë kauzat të reja kombëtare, shkruan Ali Ahmeti. 7 mars e njësi festa e mësuesit. Kjo është një ditë simbolike për të kujtuar dhe vlerësuar mësuesit për përkushtimin e tyre në mësimdhënie dhe në përgatitjen e brezave të ardhshëm. Zanafilla e kësaj dite përkon me hapin e mësimtore së parë shqipe, e cila u hap në mars të vitit 1887 në Korçë, pikërisht në një kohë kur shqiptarët mësonin shqip fshehurazi në shtëpitë e tyre për shkak të sundimit osman. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.